Akullore në dorë mbaje shpirt. Ti kishe kuzhinë. Pas pa e marrin vesh sonte. Albërije. Po serioz. Ti njëherë si një nga personazhet më të sinqertë showbizit shqiptar, por ne duam të përfitojmë pak nga sinqeriteti yt për të na thënë emrin e kolegës tënde që ti e cilëson si më të talentuar, dhe emrin e asaj të cilën ti mendon se është më pak e talentuara. O zot. O zot i madh. Mos të lutem. Më e talentuara. Hajde, përgjigju të mojmë çeto pikë në avantazh. Oh shoot. Kush mund të jetë më e talentuara? Unë i du shumë vokalet e mira. Rona Nishliu, më e talentuara, me gazë. Edhe më pak talentuar. Më pak e talentuar, ajo që është... Ti, për shëmbull, si këngëtar. Këngëtare, je. E, këngëtare, je, je. Dhe... O je, o je. Në regull jena bërë, zemër. Quhet artistje. Jo, jo, jo. Halla, të dua. Nuk e ka thënë më pak. Po, nuk quhet çfarë po. Po, artist është ky. Ky këndon e kështu, e pse ça? Se ti si ngel hatri me thon për ti këtë tjetër. O, po, po. Quhet. Ja, zemër, të dua.